Këtu janë nisin deputetët e krejt partive, t'i dojnë do farë shifra, shua flasë për neve gazetare. Tani masanaj na i thojna baballaku, t'i kallzojna vjerës, na i kusherini, edhe tani ato po zënon. Unë besoj që duhet me pas, po nuk e kom pa. Unë e mi pas po, e kisha bo vlerësimin e kisha thonë, sepse ato janë perceptimi i publikut. Po nuk është e vërteta. Në ato që ka njerëzit besojnë, edhe ju mundësojnë qytetarëve edhe subjekteve politike mu përmisu. Po të na sondazhet, sikur edhe qeverisja, shpesh herë, unë e kam besim, se cile dikush i beson një organizatë, dikush organizatës tjetër. Po a diçka në Kosovë të bo, kush po qeveris ma keq. Sepse na kur i thojmë qeverisë Zotit Kurti tash, edhe në detyrë pse është, ke dështu në autostradën e Gjilanit, ata fillojnë me thonën që se ka bo ai, se ka bo kë. Mërkin rregull, për shka se kanë bo ata kanë hu, po ti pse se ki bo? Ose thu, pse e keni vjedhë grunin, millin, krypen e rezervave shtetënore, se magje e popullit, jo kanë vjedhë edhe ata, po tash cili është justifikimi i kësaj pune? A është e korruptuar qeveria Kurti? Ka problem serioz me korrupsion. Nuk është vetëm për perceptim, është problem serioz i qeverisë. Ka garantu, kjo është ajo që Zoti Kurti ka garantu, sloganin më të madh në atë kauzë që e ka ndërtu ka qenë që Kosova nuk është e varfën, po është e vjedhun. Apo jo? Po. Tash, pas qeverisës ti 6 vjeçare, Kosova edhe e varfën edhe vjedhun. E dyta, po thotë të sukses, nuk jemi të partë, po jemi dytë ma të varfën në Evropë. I funit. Po, dytë, dhe ma shteti dytë jo, ma i varfën. Atar ka thonë, nuk është e varfën, po është e vjedhun. Tash, po. Edhe e varfën, pe pranon edhe vjedhun. Tash do të me thonë llogari, përgjegjësi është kja. Fundi funit do të me pas përgjegjësi politike. Sa ma shumë ki besim qytetar, do të me u bo ma humble, do të me u bo ma kokulun, ma i respektueshëm, do të me punu ma shumë. Zoti Aziri, kanë qenë dy venime të cilat Zoti Kurti ka fillu t'i aprovoj njanshëm, të cilat kanë aludu që ka fillu implementimi i marrëveshjes së Ohrit. Mirë, po unë edhe disa të tjerë që kemi besu shumë të Zoti Kurti në deklaratat e tina, ai në zgjedhjet e nëntorit, dhjetorit, nëntor deklaroi.